Deklarata e fundit e ambasadorit amerikan në Prishtinë hove se Washingtoni nuk e mbështet as Serbinë e Madhe, as Shqipërinë e Madhe dhe as rihartimin e kufive shtetërore në Ballkan, hapi shumë diskutime. Ndonse ka ide për timën se mesazhi i hove për ndezjen e zjarrit të ri nacionalist mes shqiptarëve ekstremistë nga Albin Kurti, pas qëndrimit të tij të fundit në Maqedoninë e, e Veriut, nëse do të ishte i sinqert, do të duhej të ishte shumë më i mprit. Performanca e ambasadorit amerikan duhet vëzhguar me kujdes në kontekstin interesave amerikane në rajon dhe kompleksi të mardhënjeve geopolitike në skenën botërore. Si pas ekspertëve të kësaj teme, gjithë një më shumë po të gjotë argumenti se që baja nuk i përshtatë projekte të shteteve të më dha kombëtare në rajon, asë e kryuar nga shqiptarët, por se është më mirë për interesat e tyre që Balkanit të ndadë në disa, po aqë të fort shtete të cilat do të mbajnë e në kunder peshë të ndërsjel. Shëpat nuk i përgjigjen Shqipërisë e madhe, sepse do të kishin një kunderve angazhimin e Serbis dhe këtë nuk e duan ato kanë prioritetet e tjera dhe duan që duart e tyre të lira për të përballur me fuqitë e tjera të mëdha. Krimi i një Shqipërie e madhe do të nënkuptonte automatikisht krimin në e Serbisë së madhe, deklaroi diplomati serb Vladislav Jovanović, duke shtuar se kjo është një lojë rrezikshme që amerikanët nuk mund ta përballojnë të luajnë, pavarësisht se shqiptarët janë të preferuarit më të mëdhenj të SBA-ve, po jo aq sa ti lejonin të krijonin një Shqipëri të madhe.